الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فلندرم الله جل جلاله الصلوات السلام تدرجي محمد صلى الله عليه وسلم familjes të tij, shokëve të tij dhe gjithë ata besimtarë të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit. Vllazëni, sonte me lejen e Allahu xhaleshanuhu do të flasim rreth sadakas apo vlera e sadakas. Me siguri që keni dëgjuar edhe për xhallarëve të ndryshëm, më thënë për vlerën e sadakas. Sadakaja është diçka që një punë madhështore që veç Allahu xhele xhelalu kujt ja hap zemrën me ndihmu dikujt, se kjo është një punë shumë e madhe. Nëse i kthehemi ajeteve, kemë pas se Kurani është i mbushur me këto 10 ajeteve, po ashtu edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka tregu për vlerën e sadakas, do me thënë ai njeri i cili jep. Do të dim se sadakaja spari nuk është vetëm një derë, do me thonë që njeriu mundet me ndihmu vetëm këtë derë. Ja, dyrët e hajrit janë të shumta. Dikush mundet me ndihmu në atë anë, dikush me ndihmu në këtë anë, dikush mundet me ndihmu talebet, dikush mundet me ndihmu fukaras, dikush mundet me ndihmu jetimet. Kështu që dyrët e hajrit janë të shumta. Pasuria që na ka dhënë Allahu xhele xhelaluhu, ajo është pasuria e Allahut, nuk është e jotja. Edhe pse ti e ke fitu, mirë po ato ta ka dhuru Allahu xhele xhelaluhu, me pa se çka kime bo ti, do me thonë, me atë pasuri, si kime mbledh, si kime të bu atë pasuri, ku kime lan ti atë pasuri, ku kime qu, edhe si kime shfrytzu. Se të na shqiptare thot unë e kom fitu në që shdu e argjoj. Edhe pse ta ka thonë Allahu xhele xhelalu të atë pasuri, ty të kalon Allahu xhele xhelalu si shërptor, mirë po kime dhënë dhogari për atë pasuri. Ne e dim hadithin e pejgamberit a.s. që ka thënë, nuk ka me shpëtu këmbët e robit ditën e gjykimit përderisa do të pyetet për disa sende. E njëna prej atyve pyetjeve ka me qenë pasurinë si e ke fitu edhe si e ke shfrytzu. Ku e ke lënë pasurinë? Nëse i kthehemi ajeteve kuranor, do ta shohim se Allahu xhele xhelaluhu i ka cilësu sahabët me këto cilësi, do me thonë që kanë qenë bujar edhe kanë dhënë rrugën Allahu xhele xhelaluhu. Allahu xhele shanu thot kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Pak natën kanë flet ata. S'kan bërë shumë gjumë. Natën e kanë qenë ibadet, në adhurim, namaz. Dikush ka qenë namaz, dikush ka qenë lexim të Kuranit, dikush përmendjen e Allahu xhele xhelaluhu. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Në kohën do me thonë para namazit sabah, do me thonë pjesën e fund të natës, ata bënin istighfar, kërkonin falje prej Allahu xhele xhelaluhu, wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum, edhe kanë dhënë, do me thonë, për lypsat, ata që kanë pas nevojë, i kanë ndihmu. Allahu xhele xhelaluhu thot: "Wa ma anfaqtu min shay'in fa huwa yukhlifu." Çka t'jepni ju, çka të kontriboni ju prej pasurisë juaj, Allahu xhele xhelaluhu ka më kompenzu. Do me thonë ti qka t'japish prej pasurisë tonë, qka t'jep në rrugën e Allahu xhele xhelaluhu, ato Allahu xhele xhelaluhu ka me ta kompenzu. Ose këtu në dynja,
ose ta run do me thonë për në ahiret. Ka mundësi që edhe në dynja ta kompenzon Allahu xhelal, ta shton bereqetin. Ka mundësi Allahu xhelal ta run pasurin, nuk vjen dikush me ta vjedh, nuk vjen dikush me ta marr, me ta keq përdor pasurin, ta run pasurin. Ka mundësi t'i run evlat. Allahu xhelal nuk bën zullum. Kemi ne prej krishterëve, do me thonë prej jahudive, prej krishterëve të cilët ndoshta edhe shpenzojnë, japin, kçyrin fukara, kçyrin ndihmojnë, ku gjojnë ndihmojnë. Mirë po Allahu xhelal nuk i bën zullum atyve e jep shnetën dynja. Allahu xhelal ja run fëmijët atyve. Allahu xhelal në dynja atyve ja pagon që kur shkon te Allahu xhelal mos me pas kur gjosh problem. Mirë po, besimtarit Allahu xhelal ja vanon shpërblimin. Pse? Se kjo dynja është kaluese. Ti tash nëse e merr këtu shpërblimin, çka ke me pas për në ahiret? Mirë po Allahu xhelaluhu ta jep ato, do me thonë shpërblimin e saj më të madh, do me thonë që e ke në ahiret. Allahu xhelaluhu thot: "Men dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana." Kush i jep borx Allahu xhelaluhu. Allahu xhelashanu mi ashtu, do me thonë mi shumë fishu atë borx që e jep Allahu xhelaluhu. Pra ajetet cilët na nxisin për me dhon janë të shumta, edhe janë prej atyve dyrve shumë madhështore. Edhe ai njeri i cili jep në rrugën e Allahu xhelaluhu konsiderohet si luftari në rrugën e Allahu xhelaluhu. Bilem në shumicën e rasteve ajetet që kanë ardhur për me kontribu apo për me dhon pare, për me dhon sadaka, mas parjen është përmend pasuria, pastaj është përmend do me thonë gjihadi apo lufta në rrugën e Allahu xhelaluhu. Pse? Se njerëz në përgjithësi, do me thonë kjo është, ma mire jep jetën e vet se me dhon pasurin. Ma mire jep jetën e vet, a ke pati për shembull vjen hajni mja marr pasurin, nuk ja jep pasurin me shpëtu vetën e vet, jo thot mytum. Marr aty me të myt ti mos si jeton. Mirë po, para ti prap i ban. E kështu që mundohet me dhon jetën e vet, mirë po parat nuk i jep. Për këtë arsye Allahu xhelaluhu në shumicën e rasteve, do me thonë, e ka përmend njerë pasurin, pastaj luftën në rrugën Allahu xhelaluhu, përveç një ajet, do me thonë, inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum, këtë ajet. Këtu do me thonë e ka përmend, do me thonë luftën. Për ndryshe, në shumicën e rasteve ka përmend njerë pasurin, pastaj luftën. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë ittaqun nar walau bi shaqqi tamra. Frigojo zjarmi i xhehenemit, qoftë edhe me gjysmë hurmë, me një pjesë të hurmës. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "As-siyamu junnah." Agjërimi është pengesë. Was-sadaqatu tudfi'u al-khati'ah kama yudfi'u al-ma'a an-nar. Ndërsa sadakaja, lëmosha, i shlyen, i ndal gjunahet, sikur se uji që i ndal zjarmin. Qështu do me thonë sadakaja, i nal gjunahet. Me siguri që shumë prej njerëzve kanë gjunah. Atëherë jep sadaka në rrugën e Allahu xhelaluhu, që mu të shtryu ato gjunahet, mu të fik gjunahet. Po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka tregu se 7 persona do të jenë në hijen e Allahu xhelaluhu në ditë kur nuk do të ketë hije pos hijes së Allahu xhelashanuhu. Ka thënë rajulan tasaddaqa bi sadaqatin, edhe një njeri i cili ka dhënë sadaka me dorën e djathtë, mirë po nuk ka ditë dora e majtë se çka ka dhënë dora e djathtë. Në ditë kur nuk do të ketë, do me thonë, as hije, as nuk do të ketë strehim ku mu strehu, pos hijes Allahu xhelaluhu, ata 7 persona që i ka përmend pejgamberi alayhis salam, e njëri për atyve 7 personave është, do me thonë, ai njeri i cili jep në rrugën e Allahu xhelaluhu. Ai njeri i cili shpenzon në rrugën e Allahu xhelaluhu, ai do të jetë në hijen e Allahu xhelaluhu. Po ashtu kemi për rastit Enesi radiallahu anhu që na tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur është pyet diçka,
apo kanë kërku dikush diçka për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pasi që njerëzit e kanë pranuar islamin, fenë e Allahut, pejgamberi alayhis salam i ka dhënë. Mirë pa njeri, atë që ka zbut zemra, pse ka pa që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam jo që ble me para, se dikush mundet me thëna peshe që i ka ble me para, jo vallahi jo. Mirë pa e ka dhënë për mja zbut zemrat, për me pa se kjo din është din rahmeti, do me thonë, unë mendoj edhe për ty, ti ki me mendu edhe për mu, unë ko me mendu për fukaran, unë ko me mendu për jetimin, unë ko me mendu për atë njeri cili nuk ka mundësi. E pejgamberi alayhis salam i ka dhënë do delme. Çka ka bëj njeri, ka shku, ka thënë, o populli jem, pranojeni fenë e Allahut, se pejgamberi alayhis salam po i jep, do me thonë, po i ndihmon njerëzve. E tin që se dëshiron me pas sukses edhe në davet, atër do me thonë, duesh me i përkra njerëzit, edhe mos me ilan njerëzit fukara. Sidomos kur e din që një njeri nuk ka mundësi, sidomos në qëse e din një njeri, një person i cili ka nevoj për ndihmë, atëherë duhet me shku mja zgjat dorën atij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon vllazni se sadakaja nuk e pakson pasurinë. Sadakaja nuk e pakson pasurinë, mirë pa jo e shton, edhe pse ne me një anë e shumë që puna paksohet pasuria, mirë pa Allahu xhele xhelalu çon bereqet aty. Allahu xhele xhelalu çon bereqet edhe ajo shtohet. Allahu xhele shan hadithin qudsi thot: o i biri Ademit, shpenzo, jep, ka mu të dhon, ka mu të shtu ty, mirë po kush njerë ti me dhon. Ti me dhon në rrugën e Allahu xhele xhelalu, qoftë edhe një dirhem, qoftë edhe 10 cent, mirë po ti me dhon në rrugën e Allahu xhele xhelaluhu, se kjo është kaktare që ka mu të shtu ty pasuria. E dim rastin e Omerit radiallahu anhu me Abu Bakrin, kur ka pas nevoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për me ndihmu, se edhe në kohë pejgamberit alaihi salam ka pas nevoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam më ndihmu materialisht. Pejgamberi alaihi salam ka ly prej Omerit radiallahu anhu. Omeri radiallahu anhu e bjen gjysën e pasurisë. Abu Bakri radiallahu anhu e bjen kret pasurin. Thët çka i la familjes tonë Abu Bakr. Omeri tu e ditë se tash ka me kalu Abu Bakrin. Pja merë mendja se po e kalon, ka me kalu Abu Bakrin, po jo. Abu Bakr radiallahu anhu s'ka pas njëri që ka kalu. Si një badet, si në dhanje, si gjithë shka. Omeri radiallahu anhu tu mendu se ka me kalu Abu Bakrin. Mirë po kur e pyet Abu Bakrin, thot çka i kilan Abu Bakr familjes tonë? Thot Allahun dhe të dërguarin e tij. Allahun dhe të dërguarin e tij e kom lënë. Atër Omeri radiallahu anhu dorëzohet dhe thot s'ka kush që me të kalu ty Abu Bakr. Po ashtu kemi rastin e Abu Talhas, i cili ka qenë pasanik i madh Medine. E kishte pas një bashkë, një kopsht, Bejruha, kur e ka lexu ajetin kuranor, lën tanalu al-birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, nuk mundeni me arrin bamirësi, përderisa nuk e jipni ato që e doni mas tepërmi. Abu Talha thot, ja Rasulullah, e kom lexu ajetin, thot pasunia më e dashur tek unë është Bejruha. Ky kopsht do me thoni i Abu Talhas radiallahu anhu ka qenë afër xhamis pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi alaihi salam shumë herë ka shku ka pi ujë, se ka pas ujin e mirë. Atëherë masi që ka dhënë, ka thënë unë po e japi këtë për hir të Allahu xhele xhelaluhu, ka thënë kjo është tregti e qëllume, do me thonë që është fituese, kjo është tregti që bjen fitim. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, po ashtu dietar tregojnë, thënë se njeriu i cili jep sadaka i ka 10 pika, do me thonë 5 i ka në dynja, po ashtu i ka 5 tjera në ahiret. Ato dynjas është, e para është se i pastrohet pasuria. Do me thonë njeriu kur jep sadaka, kur jep zeqat, pasuria i pastrohet.
Allahu Gjelle Gjelalu thot, khudh min amwarihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakkihim biha. Merë prej pasurisë tyne me pasuri. Tutahhirhum, që mi pastru. Pse është edhe ndalume për familjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam sadakaja? Pse është zeqati? Pse është? Se do me thënë, ajo është sikur që ka ardhur në hadithe, do me thënë, mbeturina e njerëzve. Për këtë arsye, familja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është e pastër, edhe nuk e marrin ato, nuk e kanë drejt me marr. Pastrim, do me thënë, njëna është pastrim. E dyta, pastrimi i shpirtit apo i trupit. E treta është me pastru prej sprovav edhe prej smundjeve vetën. Prej sprovav edhe prej smundjeve vetën. Pejgamberi a.s. tha, da u mërdakum bi sadaka, shëroni të semuarit tuaj me sadaka. E ki babën e smut, e ki nanën e smut, e ki axhën e smut, e ki djalin e smut, që ndoshta e ki hum krejt shpresat prej mjekve. Jep sadaka. Jep sadaka, ndihmoj fukaras. Wallahi ki me pasë si ka mu bo kabul duaja ati. Duaja ati ka mu bo kabul të Allahu Gjelle Gjelaluhu. Duaja e fukaras, e njeriu që nuk ka dhe ti ki ndihmu ati, insha Allahu Ta'ala pranohet Allahu Gjelle Gjelaluhu. Andaj, pejgamberi a.s. në kam mësu, e kitë smut, jep sadaka të shërohet. Jep sadaka sa e ka me bo dua të Allahu Gjelle Gjelaluhu. E katërta është migzu fukarat, edhe mja lecu një pun atynve. E kjo është pun më e mirë, sikur që na ka ardhur në hadithe. Puna më e mirë është t'ja fusish lumturin, gëzimin, do me thënë, në zemrën e një fukaraja. Një njeriu që ka nevoj me gëzu, paramenot i tash, po shkësh në 10 natës, pja troket derën, në derë pi troket, edhe tashaj, ndoshta, fëmija ka ndra me flejt. Fëmija ka ndra me flejt, se fëmija s'din. Tashaj me grune vetë rinë edhe bën ma bet, thot, nesër, qka do mi bë fëmive buk me hangër. Edhe ti po shkon po troket. Po troket në derë, kur po dëll, do me thonë ti me ndihma, ti me sadaka, do me thonë të dera ati. Mirë po kjo kur është? Njeriu kur i mbështetet Allahu Gjelle Gjelaluhu. Në shumere kemi cek edhe Zejnul Abidinin, i cili ka shku natën, ka shpëndan ndihma, sadakane ka qu, do me thonë natën, njerëzit nuk e kanë njoft, nuk e kanë pasë kush është. Mirë po kur e kanë ditë se ka qenë Zejnul Abidini, masi që e kanë la gjenazën e ti, ja kanë pa gjurmë të në shpinë. Do me thonë tu bajt thast, edhe tu i qunë për shpite fukarave. Pja fusish lumturin knacin ti në zemrën e ti, sa e mo nesër e qëtë krytja stëk ma let, nuk ka me mendu nesër se qka ka me bo te ka me bo. Ose dikush për shemull ju ka djek shpia, s'ka shka me bo, rinë edhe me ndane, bon plane, vesh një telefonat i vjen thot, nesër kismet për Zotit temelat e shpis kanë me fillu, edhe ti mos baj gajle. A ka knacimat madhe për atë njeri? Wallahi, a njeri do me thonë, është shumë i lumë në ato momente. Me bo, ku me di qëfar fjale me i thonë, a nuk merë kur gjo. Pse se ti e ki gëzu atë njeri. E pesta është, se në to ka bereqet. Në to ka bereqet. Allahu Gjelle Gjelalu thot, qka t'jepni ju, Allahu ju kompenzon ato ju jep, ju këthen. Ta këthen Allahu Gjelle Gjelaluhu. Allahu Gjeleshanu kërkuj si ka met borgj. Allahu Gjeleshanu ta këthen. E pas ato tjerat në akhiret qka janë? Ato tjerat janë, e para është, se ka me qenë në nëhijen e Allahu Gjelle Gjelaluhu,
në atë ditë kur nuk do të ketë hije pos hijes Allahu xhele xhelaluhu. Atë ditë dielli ka me zbrit disa mil afër njeriut, afër tokës. Njerëzit kanë mu djersit, dikush deri në gujs të kamës, dikush deri në kërthis, dikush deri në gjyks, dikon djersa ka me mbulu, ka me dash me hin, dikun mu strehu mirë pas ka me pas. Ska do me thonë shtëpi, ska do me thonë në i lis, në i kun me mu strehu që me hik pre asaj temperaturës në altë, jo. Po kush ka më shkon? Që ata 7 persona që i ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E dyta është se ai njeri ka me pas, ka m'ju letu dënimi ati njeriut. E treta është peshoja ati, do me thonë, ka me peshu, ka punë të mira, që kemi folë, do me thonë, për peshojen. Kur kanë mi umat punët, Allahu xhele xhelaluhu ka thonë, wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah. Ne kemi me qit peshor, vagën kena me qit, edhe kena me mat punët. Kujna do me thonë ka me ardh puna më e rënd ka e mira, a ka me shpëtu. Po kujna ka me ardh ka e keqja, a ka mu ndëshku, ka mu dënu të Allahu xhele xhelaluhu. Po ashtu e katërta është kalimit siratit më shpejt, edhe e pesta është ka mu ngrit grada e ti në gjennet. Do me thonë këto e në 5, tjera do me thonë në akhirat që kam i pas kë njeri i cili jep sadaka apo i ndihmon njerëzve që kanë nevoj. Mos e ndëgjo shejtanin. Mos e ndëgjo shejtanin që thot masët pasurijat paksohet. Yahya ibn Muadhi thot nuk e di një kokër që në peshojnë Allahu xhele xhelaluhu sikur se kodrat e dynjas edhe dynjaja, përveç se sadakaja. Do me thonë, ajo sadakat që e ke dhonë, ajo ka me peshu të Allahu xhele xhelaluhu shumë. Edhe njeriu ka me pas sevap, ka mu shpërbli shumë të Allahu xhele xhelaluhu, që e ka dhenë ato për hir të Allahu xhele xhelaluhu. Ibn Qayyimi rahimahullah thot se sadakaja e ka një gjurmë shumë të madhe, apo ka ndikim të madh për me ta hek një sprovë. Të na, ndoshta keni ndëgju prej njerëzve të thonë, ka pas sadak të madhe që ka pështu. Se pre asaj ndeshjeje, nuk pështon dikush tjetër. S'ka mundësi me pështu. Ose ka ra prej 10 kat, ose prej 50 kat ka ra, edhe ka pështu. Ka pas sadak të madhe. Me siguri që ka pas që Allahu xhele xhelalu të ka rujt mas pari ty, pastaj familjen tonë. Po edhe në qëse është zullumqar, po edhe në qëse është pabesimtar qafir është, ka mundësi që Allahu xhele xhelaluhu mja rujt, do me thonë, familjen ati, mja rujt pasurin ati. Edhe në qëse është pabesimtar, mune do me thonë, Allahu xhele xhelaluhu mja hekni të keqe. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pastaj na tregon vëllezër se sadakaja për njerin e huj e ky do me thonë një shpërblim. Mirë, po nëse është njeri jot, i afërmi jot, që meriton mu ndihmu, atëherë kemi pas 2 shpërblime të Allahu xhele xhelaluhu, kemi pas një që e ke dhënë sadaka, edhe e dyta që e ke pas në gjak, në fis, apo të afërm. Pse nuk e ke lënë në rrugëve me dal me lyp? Ja ke ditë hallin, edhe ki shku i ki ndihmu. Mirë, po jo mi ndihmu valla sikur dikush çon para prej Gjermanisë, ja çova be një boks cigare. Apo do me myt njerin, apo do mi ndihmu. Ai nuk është në zor për cigare. Ai është në zor për me hangër, për me pi. Nuk është zor për internet, nuk është zor për telefon. Se dikush ja blen kartelën e telefonit, dikush ja blen të internetit, dikush i blen saltaneta, ajo nuk është. Aty vetëm hish në gjina. Mirë, po ti, në qëse dëshiron me shpëtuat, ja blen midhin, ja blen vajin, ja blen sheqerin, ja blen krypën, që janë gjanat elementare që i nevojitit një familjeje. Në qëse ka nevoj më ndihmu, ja blen mishin, ajo ti me shku mi blen një boks cigara. Apo do ti me helmu, apo do me shpëtu.
Kur mos thuj se 1 dirhem, ose 10 cent, ose 1 euro. Wallahi, me bo na çdo njoni prej neve, me bo një program. Me bo një program. Për shembull dikush pe i pin 4 paqet cigare. 1 paqet leje për fukara. 3 pi. Edhe pse duhani është haram. 3 paqeta pi, 1 leje për fukaran. Që të bëni një katë që aty, në muj sa copa i pish? 30 copa, 30 euro. Që fukara, sa për shë? Që shpo del me ndihmu? Se ka mundësi që ato 1 euro të tua, mu shumë fishu të Allahu Gjele Gjelaluhu, me qenë shumë ma shumë sa njëri cili jep 1000 euro. Kret puna është e sinceriteti. E dini hadithin e atyve 3 personave që do të dënohen me zjarë xhenemit. Pun madhështore, pun më të mëdha mos ka. Do me thonë, ai njeri i cili ka vdek në luft, bujari edhe dietari ose lexuesi i Kuranit, pun më të mirë mos ka. Njeri me vdek në luft, pun më të mirë mos ka. Njeriu me ndihmu fukaran, me dhon, pun më të mirë ku ke pa? Ose alimi, dietari ose lexuesi i Kuranit. Mirë, po kur i merr pyetje Allahu Gjele Gjelaluhu, ka me thonë ti ki vdek nuk në tem, po ja rab, thot po gënjen, ngreni zhagas, për ftyre edhe në xhehenem gjuheni. Dyti qështu, treti qështu, po të ishin kënd sinqert këta, vallahi pun madhështore, pun që me fitu xhenetin Allahu Gjele Gjelaluhu, edhe mu kon me ndërmjetësu të Allahu Gjele Gjelaluhu. Shejtani vllazni, ju premton juve fukarallëk. Mos i jep 1 euro, pse? A jep budolti mi dhon 1 euro? Tu pas me shku me pit 2 macchiato, tu pas me shku me ble 1 hamburger apo me hongër ti vet. Pse mi dhon ati? Allahu Gjele Gjelaluhu për thëtë, shejtanu ju idukum ul faqr, wa ya'murukum bil fahsha. Shejtani ju urdhëron ka fukarallëke, ju tregon, ju frigon juve. Ju premton juve fukarallëk, edhe ju urdhëron ka puna e keqe. Pse nëse nuk japish, do me thonë ti nuk je të bë punë mirë. Çfarë punë të mirë je të bën nëse nuk jep? Wallahu yu'idukum maghfirah. Allahu ju premton juve se ka me ju fal. Allahu Gjele Gjelaluhu na premton neve se ka me na fal gjinohet, gabimet që i bojmë. E ne edhe më herët e përmendëm hadithin që sadakaja i shyen gjinohet, i nal gjinohet, sikur se e nal uji do me thonë zjarmin. E me siguri që njerës janë të stërmbushur do me thonë me gjinoha. S'po folim për gjahila njerës të cilët nuk kanë, do me thonë nuk marrin abdes, nuk falin namaz. Jo. Pre muslimanve që ata që falin namaz, ta nditën gibet, ta nditën fol për nderin e dikujt, fol për ato, fol për këto kretë gjinoha janë. Këto duhet diqysh mila, ose me namaz, ose me sadaka, ose me agjerim, ose me punë të mira, duhet mila, duhet mi pastru diqysh. Allahu Gjele Gjelaluhu në ka të regu se disa njerës janë kopraca. Disa njerës janë kopraca. Mirë pa Allahu Gjele Gjelaluhu ka thënë kush është koprac, është për vetën e vetë. Ti kur qësë i bën ati njeriu, qësë si japi unë, vjen dikush tjetër i jep. Qësë si japi ti, vjen prej Amerikës janë, prej Gjermanisë janë, prej Australisë janë, prej Turkisë vjen edhe ka me nejtaj, ka me jetu. Mirë po ti bënu ai i cili ke me marrë shpërblim të Allahu Gjele Gjelaluhu. Ti bënu ai person i cili ki mu kon shkaktar që njerës tjerë kanë mu mësua dhe kanë me dhanë. Wallahi gjatë studimeve këto e kena vrejt, njeriu mas namazit gjumas të bëshim pare në për xhamia. Baba po qëtë me një anë pare, mirë po pjep edhe djalit me qitë, në ti mësot dora me dhanë, jo veç me marë. Mu mësut dora me dhanë, djalit pja jep, ose nërë baba pja jep, djalit shko qëj që atje parët. Ata e kanë qelë qashafin edhe të bu parët. Me thonë, mu mësu me dhanë,
Se dora që jep, pejgamberi alayhis salam ka thënë dora që jep është më e mirë se ajo që jep, që merr. Do të thonë ti që japish është më mirë se ai që e zgat dorën. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vëzhgoi na ka treguar që më mirë është për personin me marrë sopatën e me shku në mal me prej drun, edhe me dal ato drunt me i shit, se me dal tek njerëzit me kërku a i japin as i japin. Sigur që po dalin sot, do me thënë njerëzit, mashallah si tarak, i fort, i gate, i fuqishëm, po del për lyp pare. Po pse bes punojsh? Po që bes s'ka pun, qysh s'ka pun? S'ka mundësi mos me pas pun. Ndoshta s'ka pun për 300-400 euro, për 150 euro ka pun. Ama mos më dalim, po paksoj shpenzimet. Mos dil me lyp, se nuk është cilësi e mirë. Nuk është shumë mirë me lyp. Mirë po, bënu ti, do me thonë, që mos milën vllaznit e tu me lyp, me dal edhe me lyp. Në qëse e din ti njerin që ka nevoj, shko zgjatja dorën ti vetë, për me fitu se vapin Allahu Gjelle Gjelaluhu. E lusim Allahu Gjelle Gjelaluhu, që të na bën çdo herë ata njerëz të cilët japin. Lusim Allahun Gjelle Gjelaluhu, që të na bën për atyre njerëzve të cilët çdo herë mendojnë për fukaran dhe nuk mendojmë vetëm për veten tonë. Lusim Allahun Gjelle Gjelaluhu, ata që i kanë punë të ngushtë, Allahu Gjelle Gjelaluhu ja letësoft. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.